Gjykata e Sarandës ka pushuar çështjen penale ndaj ish gjyqtarit të saj Elidon Papazisi, i cili po hetoi për 3 vepra penale: pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, refuzim për deklarim, mosdeklarimi, fshehja ose deklarimi i rrem i pasurive, interesave privat të personave të zgjedhur dhe në punësve publik, ose i çdo personi tjetër që ka detyrim ligjor për deklarim, dhe fshehje e të ardhurave. Vendimi është marrë rreth 1 muaj më parë nga gjyqtarja Esmeralda Shehu, e cila ka vendosur pranimin e kërkesës së prokurorisë për pushimin e çështjes, që i përket procedimit penal numër 506 të vitit 2022. Nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit është referuar rasti pranë prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, duke ngritur dyshime që shtetasi Elidon Papazisi dhe familjarët e tij, si persona të lidhur me të, kanë përfituar të ardhurat të paligjshme të cilat kanë shërbyer më pas për krijimin e pasurive të luajtshme dhe të paluajtshme. Referimi mbështetej me analizën e rezultateve të hetimit të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit të kryer për subjektin e rivlerësimit Elidon Papazisi, ish gjyqtar në Sarandë e Gjirokastër, i cili u dërhoi pa marrë vendimin e KPK-s e si rrjedhoi ju ndalua rikthimi në sistem për 15 vite. Megjithatë, komisioni ka ngritur dyshime se disa pasuri janë pasuri të subjektit, të cilat ai ka fshehur në emër të prindërve, pasi këta kanë rezultuar me pamundësi financiare për krijimin e këtyre pasurive në periudhën 2014 deri në 24/4/2015, duke rezultuar me një balancë negative 8 miliard lekësh, si edhe në pamundësi financiare për blerjen e apartamentit dhe garazhit në Yzberish, Tiranë, në vitin 2015, duke rezultuar sërish me një balancë negative 10 miliard lekësh. Gjithashtu, nëna e subjektit ka vepruar si një person i autorizuar me prokur, duke kryer veprime në llogarinë bankare të shtetasit, vëllait të saj, ku në periudha të ndryshme ka depozituar shuma totale 30 miliard lekësh dhe ka tërhequr shuma të konsiderueshme nga kjo llogari, përfshirë edhe shumën 10 miliard lekë në 2 muaj përpara datës së lidhjes së kontratës së shitblerjes së apartamentit dhe garazhit. Nga ana tjetër, ka rezultuar që edhe vëllai i Papazisit të ketë hapur disa llogari bankare ku janë kryer veprime më shumë të mëdha. Nga ana tjetër, ka rezultuar që edhe vëllai i Papazisit të ketë hapur disa llogari bankare ku janë kryer veprime me shuma të mëdha monetare, për një pjesë të cilave është deklaruar si burim të ardhura nga emigracioni, edhe pse i gjatë hetimit nuk rezultuan nga të dhënat TIMS, dalje të këtij shtetasi nga Shqipëria përpara vitit 2012. Megjithatë, ish gjyqtarin duket se e ka shpëtuar një ekspert kontabël privat. Nga prokuroria është administruar akti i ekspertimit për katës, ku, sipas ekspertit, është arritur në konkluzion se për çdo transaksion në blerje është mbështetur në të ardhurat të mjaftueshme që rrjedhin nga të ardhurat që subjekti dhe familja e tij kanë realizuar nga puna, pensioni, transaksionet e shitjes, mbyllja e depozitave bankare dhe e kredit bankare. Në të ardhurat e sipërme nuk janë përfshirë të ardhurat nga shitja e mallrave të blera në internet, pasi paraqet vështirësi në shpërndarjen e tyre, pasi blerit janë në vlera të vogla dhe përpasoj, dhe çdo shitje ka vlerë të vogël. Në përfundim, nga ana e ekspertit kontabël është arritur në konkluzionin se pasuritë aktuale gjendje mbulohen nga të ardhurat e realizuara, duke vlerësuar në tërësi veprimet hetimore të kryera. Prokuroria e Sarandës ka arritur në përfundimin se nuk provohet ekzistenca e veprave penale, pastrimi i produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, refuzim për deklarim, mosdeklarim, fshehje ose deklarimi i rrem i pasurive, interesave private të personave të zgjedhur dhe në punësve publik ose i çdo personi tjetër që ka detyrim ligjor për deklarim, dhe fshehja e të ardhurave. Parashikuar nga neni 287, 257A, 180 i Kodit Penal dhe çështja penale duhet të pushohet.